Subscribe kanal në Shqipëfy që të silet reate fundet nga show Bizi Vendor. Biona Muqiqi është një nga fetyrat më të njohura. Ani pse nuk njihet për ndonjë profesion, ajo gjithmonë ka lënë lajm për mes pozave që ban. Në shumë raste, ajo dëshmon që është meraklike e grimit, të rand duke pozuar në format të ndryshme. Albiona, apo Biona, si që quan vetën është vajza e madhe e Nusret Muqiqit, e cila është mjaft e mediatizuar. Kur bëhet fjalë të grimi, dihet se është një pjesë me rëndësi e madhe për të gjitha femrat, është pamja që nxjerr në pa bukurinë. Vajza e madhe e çiftit Muqiqi duket si i tregon mjaft kujdes mënyrës se si duhet të bëhet grimi. Është shumë e vëmendshme në zgjidhjen e ngjyrave të make-up. Ndoshta kjo është arsyeja se si ka arritur kaq herët të mbledhërës vetës kaq shumë ndjekës. Grimi është një art, dhe ajo është bërë mjeshtre e këtij arti. Grimi i tuar të ndryshon fytyrën, të thekson shikimin dhe të nxit bushqesjen. E rëndësishme është të dish të përdorësh grimin me inteligjencë. E Biona e Muqiqve sjell faktin për të gjithë femrat se si duhet të jetë një grim perfekt, e duke qenë personazh publik pa dyshim që i duhet të kujdeset shumë për veten. Sa fundme, a i shfaqet me një grim të jetë interesant. Në shumë raste, aja e dëshmon që është e dhëm pas grimit duke pozuar në format të ndryshme. Make-up, jo vetëm që po bëhet pjesë e rutinës të fytyrave publike, por edhe më gjerë. Duam apo s'duam, janë të pakta ato femra që dalin para kamerës pa grim. Trendet e fundit dimëror të grimit po i ndjekin edhe blogerët shqiptarë, ndërsa moda është gjithmonë në lëvizje dhe kësisoj këto blogerët e famshme, si që Biona në këtë rast, na njohin vazhdimisht me trendet e reja, duke e ditur se gjithë vëmendja në grimin e syve. E Biona sot qysh në mëngjesh, në imazhin që ka postuar, bëre që është zbukuruar, duke vënë pa sytë e saj.